Pika e dytë që dua të shtroj është ajo që ka të bëjë me punonjës të fabrikës së gypave, të cilat janë në grevë në komunat. Para më shumë se një viti kanë bërë një kërkesë tek kryeministri i Kosovës, zoti Mustafa, për të takuar me ta. Merrni me mend, më tepër se një vit ka kalu dhe kryeministri i Kosovës nuk është në gjendje që të organizojë një takim të vetëm me punëtorët e fabrikës së gypave, të cilët i kanë ndjekur pas gjatë gjithë fushatës zgjedhore dhe ju ka premtuar gjatë gjithë kohës se do ta realizojë vendimin e gjykatës kushtetuese dhe të kuvendit të Kosovës. Për tash ai po tregon që është vet kadi, vet spahi, që vet vendos cilat ligje me respektu dhe cilat ligje me i shkel.